nëse ky ministri Gjeni deklaron ligjërisht që pandemia COVID-19 ka përfunduar në Republikën e Kosovës, atëherë nuk do të ketë nevojë tutje për angazhim të llojit të këtij stafi. Nëse ish ministri apo kushdo tjetër ju ka premtuar se mund të ju vazhdohet ky afat, atëherë fatkeqësisht ata janë mashtruar. Kam për obligim të ju çaroj për problemin e infermierëve. Këta infermierë nga projekti Bankës Botërore kanë lidhur kontratat në një kohë kur ka pas nevojë të jashtëzakonshme për këta infermierë në institucionet tona shëndetësore për shkak numrit të madh të pacientëve në këto institucione. Dhe këto kontrata u referu për ish ministrin, besoj që është dashur ta pyes më herët, kanë qenë kontrata të cilat kanë qenë me një afat të caktuar dhe në kontrat e kanë pas si të tillë. Nëse ish ministri apo kushdo tjetër ju ka premtuar se mund të ju vazhdohet ky afat, atëherë fatkeqësisht ata janë mashtruar. Ne kemi respektin maksimal për kontributin e secilit nga këta infermierë të cilët në kohrat më të vështira kanë kontribuar, por kjo është realiteti. Me të vërtetë më vjen keq edhe për fjalorin e tij tipik mashtrues. Jo mashtrues, por mashtrues ordinier. Pse po e them këtë dhe këtë po e faktoj pikërisht në atë që e tha dhe potencoj vet, me gojën e vet. Angazhimi stafit mjekësor dhe operacional është bërë në bazë të ligjit për parandalimin dhe luftimin e pandemisë COVID-19. Edhe ky angazhim nënkupton për nevoja urgjente. Nëse ky ministri Gjeni deklaron ligjërisht që pandemia COVID-19 ka përfunduar në Republikën e Kosovës, atëherë nuk do të ketë nevojë tutje për angazhim të llojit të këtij stafi. E dyta, ministër, ne nuk e kemë mashtruar askënd, siç po bëni ju. Ata nuk janë analfabet funksional, janë të gjithë me shkollim adekuat dhe në kontratat e tyre dinë qartë se çka kanë nënshkruar dhe cili ka qenë afati i kontratës.